4 tëmeta, nëse i kanë kafshët nuk vlen për kurban. Ti e therr, ama jo nuk vlen. Ti shpreson që ki kurban, në realitet nuk ki kurban. E para e tyre, nëse kafsha është e verbër, verbëria e qartë, qalimi i qartë, nëse kafsha ka qalim të qartë, sëmundja e rëndë e qartë, nuk vlen për kurban, dhe kafsha e cila llogaritet e çmendur apo pa tru nuk vlen për kurban. Nëse janë këto 4 tëmeta apo një prej këtyre tëmetave të një prej kafshëve e cila theret për kurban, kurbani i tillë nuk vlen. Megjithse kafsha e cila theret kurban duhet të jetë sa më e plot, sa më e mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka zgjedh kurbanin e tij, i ka therr 2 mirë, po i ka zgjedh më të mirët, më të pastër, më të plot, të bukur. Sa më i mirë, sa më i plot kurbani, është më mirë që njeriu atë ta ban për hir të Allahut azza wa jall. Mirë po, nëse ka mangësi të meta të vogla, megjithatë mund të realizohet.